Do të kemi fati jemi sërish bashk. Po, se çfarë do ndodhi në flasim, mbase do të shikojmë. Në 14 maj. Do të kesh shumë tema, do të kesh shumë tema. Mirë, i diskutojmë pas reklamave se çfarë mendon ti. Do të kesh shumë tema. Po jo, o era, vetëm një fjalë unë. Në të gdhirë, në të gdhirë të 15 majit. Do të shikojmë që. Po na le të kemi një fjalë unë se fole. Minimalisht 40-45 bashki dhe vota popullore është ndarë përgjysëm. Do dalin të gjitha palët, do thonë fituam. Në fakt, ka fituar ai i cili nuk ka hyrë në zgjedhje, që është Ilir Meta, ka dhënë partinë me qira, dhe po përgatitet të garoj për 2025. Jo, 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 Po lere më qërë, mos më thuaj mua, se qërë besoj. Mose më abetë, po jo, më abetë, se më të thashtë. Unë besoj se astisë beson, po jore, unë e besoj. Ka mendimin e tira i ta. Dhe unë e besoj, unë mendoj që ti se beson. Në kartat e mirë, se po mendoj ti e besoj, Lezi. Kam disa kartat të cilat. Unë besoj që se beson. Se beson, se beson. Më rrëfej që ju, shumica juaj, vini në mendimin tim, për bas një 4-5 vjetës. E kemi këtë defekt, e kemi këtë. Jo, unë e njëmuroj për merit këtë. Ndo shta nuk është rendimenti i duhur, po vini, vini. Për atë punë më ka dalë lafi, 10 vjetë para të e, se diti, po qënë si ka. Se unë dyrshën e ty jam modest, nuk parashes shumë. Unë jam realist. Tari, Ela, do thëshve të më të. Thuaj fjellin, po parasë që në reklam. Për një publik një nga të gjionë dhe është serios, do të, se thuash, kërkon që ti themi, aq sa mund e mineme, modesti, ti themi atë që nuk ja thonë. Të tjerët, pa. Jo, përse kjo është roli i medjave në thelbi, edhe emisioneve televizive që bërë darkave, është që ne mos bëjmë i thjesht papagallë të asaj që digjojmë nga njërës të politikës, ne duhet të dekriptojmë, pra, të mundohemi që dhe gabim, po nuk ka rëndësi, pra, që të themi sa gjera që nuk na i thonë, pra, ata që janë lartë nesh, ose që ata ju thonë sa gënjesht, tra publikut, ne jemi këtu për i thëshë kujdes, po ju gënjesë, në fakt, do të thoshte këtë, ose ka dashto të, me fjalë tjera, për ta, që se do e vemi reklama. Me fjallë tjera, e gjithë lufta e Diramës ka filluar që kur ishte në opozit, me reformën drejtësi ju kujtojtë, që në 2011 ka qënë, është e gjitha një strategji e mirë menduar. 2007. Dare, ose në 2011 që mirë më mirë, më këtua dhe 2003, një strategji e mirë menduar për qëfar? Unë bajmë në 2010 që aji e thoshte, dhe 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 dhe